Aty ishte i biri i një burgosur, ishte burgosi politik, do ta merrin të çm do ta degenerojnë në çdo lloj forme, do të kishte asnjë lloj seksi. Sigurisht kishte Allah këtu. Po bëj analizën time, po bëj analizën sa i fuqishëm është Rama. Dhe po vi këtu. Dhe po vi në një po vi sot. Pra, sot unë shikoj politikisht Ramën jo të fortë. Dhe nuk e them për opozitarizëm. Fakti që ai rrit dozën e investimit parave për të bler këdo, tregon që ai është i dobët. Po të ishte i fort Rama politikisht, do t'i merrte votat bio të njerëzit. Nuk do kishte nevojë për të fortit të Elbasanit, nuk do kishte të fort për të fortit të Elbasanit, të Tiranës, etj. Që zotria nga Zanati i njeh më mirë, që është përndar, që i ka, dhe unë në fushat i kam hasur, kudo, por do kishte një Shqipëri më të zhvilluar, më ekonomike, dhe këtu do ishte i fort reale. Jo i fort estetik. Pra, Rama për mua, pse nuk është i fort politikisht? Se e blen pushtetin. E blen në përpara, në përmjet parave të drogës. E blen dhe unë mbyllat. Dhe unë them, a i mund të duket sot i fort, dhe mund tjetë dukshëm dhe më i fort se opozita. Por, unë mendoj, nëse kjo opozit bashkë me shoqërinë shqiptare, kombinohet, e heqja të përpunditës. Pra, unë e shikoj, pa ishtë fort dhe ashtë dobet, Ramën. Kjo është analize ime. Pa, pëse, tishtë po, sepse... Unë jam plëtsisht dhe kort me që farë thotë të mori në raport me forcë në Ramën. Unë e shofë Ramën shumë dobet. Sepse, po të referohesh... Ja, dhe mendoj këtë që shteti paralel, prapë është i dobet për balë një forcë tjetër alternativa e cila kryon besushmëri. Pra, kjo është e rëzushme, mendojon, në qofë se do ketë përbalë një alternativë të besushme shoqëri. Pra, atë që farë i mungon Ramës, ta prodhoj opozita, pra, këtë mendojnë. Unë mendoj që Rama nuk bie nga, pra, unë e kam thënë gjithmonë, Rama është në kambalec, me afton një të shtyrë, po të ardhëzosh, paterizën a i shemet, bie, se i me paterizën mbatë. Problemet se s'ka kush e jep të shtyrë, dhe ky është problemi qertullin ku ne kemi i vjurë. Sepse duhet që opozita në kanë tjetër të ishte reformuar, tani, të ishte një opozita re, me njerës si Tomori apo si tjerë cilët nuk janë pjesë e historisë të dështimeve të korupcionit sepse ne themë vërtet që Rama është i korruptuar po ne nuk mund të bëjmë edhe ky popull tashmë vërtet është i sakatuar i marë penge etjer ky popull e ka dhe aq ku diun në inteligjencë sa të kuptoj që deri në fund fare ose të paktën ajo çfarë bën ti të peng ky popull është dhe fakti që më fal edhe këta kur ishin votën. Pra, e thonë këtë njerëz, dhe nuk mund të afshejmë të, dhe nuk mund të themin e që ka pasur skandale, dhe në qeverinë e Zotit Berisha, dhe Zotit Berisha nuk ka ikur. Që që, në qofë se politika nuk reformohet, nuk rinovohet, në qofë se nuk vinë, për me dhe Zotit Basha në etikë, në regull, pra, nuk të themë, unë në qofë se e kam brojt në etikë Zotit Basha, e kam brojtur sepse është përbalë Zotit Berisha, po t'ishte një dikush tjetër më ime pa tjetër, dhe t'ishte kjo tjetër. Çështja është që pra ne duhet reformohet politika, pra ne ti duhet i ikësh kur humb zgjedhjet, sepse njerëzit ty të njohin si njëri që ke qeverisur keq, që ke dështuar, që ke qenë i korruptuar, që je fajtor për këto 33 vite. Dhe prandaj Rama qëndron, pra nëse do ishte renovuar, ky do binte që sot. Që me këto skandale që i dalin, ti ky do ishte rëzuar. Bisedë gjatë, nuk kemi kohë. Bisedë gjatë, në fakt, nuk kemi kohë. Do marr vetëm një shembull për të sensibilizuar pak një lajm, siç ka me 100 lajme që